Atëherë përshëndetje dhe mirësej dhe në emisionin tonë, jemi të lumtur që të kemi. Do të flasim sot më shumë për periudhën dhe për gjithë punën e ju që keni bërë si gazetare në shumë vite deri më tash. Tregona pak fillimisht ato të ndjeshmërinë që ne keni pas në gazetarinë dhe që ka fillu dashnia jo ndaj këtij profesioni. Arbrinje, falendoj shumë që më keni ftu, jam sinqerisht vje mirë që jam mesin e ju i këtu sot për ta pa në vepër edhe hapjen e një televizion, një kanali televiziv, si që është kjo kanali juaj, ju përgëzoj për punën që e keni bë dhe e keni në plan për ta bë. Unë jam Lek Musolli, gazetar, nga viti 1975, më kujtohet, dhe më thënë, dita e parë në punën time, në Radio Kosovë, në Radio Prishtinë atëherë, ishte 20 gushti, dita e parë, një ditë shumë interesante, kur shkova në punë, ditën e parë, dhe u takova me njerëz që shumë pak prej tyre i njihja, por si emra kisha informacion se kush është, më kujtohet, gjithmonë më kujtohet. Dhe më thënë ajo ditë, ajo kohë, ajo kohë shumë, ndonë se njerëz mendojnë se ka qenë kohë e një lirie, po në radio kam gjetë një kohë në vitin 75, kur emisionet dhe programet që ishin në gjuhën Shqipe, redaktoheshin, merremend redaktoheshin nga serbet. Si sot e di, kur një emision, ku fillova punën, duaj tekstet e emisionit të dërgoheshin një serbi, cili nuk e fliste as një fjalë Shqipe, dhe ai duhej dhën vizën me që emisionit të transmetohej. Unë atë kohë kam gjetë në radio, pastaj kanë fillu ndryshimet, kanë fillu era e ndryshimeve, po flasë për vitin 1975. Vitin 1976, 77, vazhdova punën pastaj në programin e dytë të Radio Prishtinës, i cili ishte një program shumë i lirë, shumë i harmonizuar, shumë i dëgjushëm, kishte një audiencë të jashtëzakonshme, sepse punonin gazetarët, ta them punonin gazetarët, që e dinin rolin, e dinin misionin që kanë për ta shpërnda atë rrezën e lirisë, lirisë mendimit, lirisë të programeve, të ideve, të pikpamjeve dhe të gjitha ato çështje që trajtoheshin në program, në programet e dytë, ishin programe emisione shumë të një zhanri, të një fushë, shumë të lirë, shumë speciale, shumë të lira, shumë të dëgjushme, shumë të lezetshme, shumë të këndshme, dhe aty nuk mund tash mos me i përmendë dhe disa prej gazetarëve që kanë ndërtuat atë strukturë të atyre programeve shumë të dashura, si që ishte për shembull Rafik Serqa Indjeri, dhe cilit kam pas respekt, sepse ka qenë një prej gazetarë shumë kreativ, pastaj Irzi Krasniqi, një prej gazetarëve të shkëlqyshëm të radiofonisë në Kosovë, pastaj ishte edhe një prej gazetarëve shumë të mirë, Fejm Kurasani. Do të thotë, me atë gazetari, do të thotë, krijuaj një bindje, një gjendje e një lumturie të njerëzve që punonin për të kriju, për të marrë dhe me punë ma kreative, me programe ma kreative, pasoj kohë, po thëmë, janë transmitu emisione që kanë qenë dhe kanë mbetë si emblemat e gazetarisë të asaj kohë, por besoj se edhe sot
në radioprogramet, në radiofoninë e Kosovës, emisionet dilla mungojnë. Vitet 80-ta kam kaluar në programin e parë, në programin informativ, programin politik, dhe këtu kam punuar gati 10 vite deri në vitin 1990. Vitet 80-ta, vitet e zgjimit kombëtar, demonstratat e vitit 1981, ishin një përplasje shumë e madhe që ndodhi në Kosovë, kur gjenerata e re, gjenerata e studentëve, gjenerata e atyre që kishin investuar për ta dashur, në fakt në krijimin e asaj lidhjes emocionale me tokën në Kosovë, atër, dhe më thonë, ishte krijuar një gjendje kur njerëzit mendonin tërkohën, mendonin se si duhet me u krijuar një gjendje për të rezistuar, për të qëndruar, për të mbrojtur, për të ecur përpara nga, dhe më thonë, për të ecur përpara dhe për të mbrojtur nga shovinizmi serb. Dhe ishte një kohë shumë, jo e letë, s'po thamë shumë e ranë, por jo e letë, dhe gazetaria në këtë kohë duhej ta gjej vetën dhe e kishte gjetë vetën, e kishte gjetë rrugën që duhet me u vendosë në të rrugën e transmitimit të pavarësisht dhunë, sepse ekziston të një dhunë të mërshme, një cenzurë të mërshme, e aso e kohë, mirë po, gazetartë që ishin këtë profesion, jo pëse fitonin para, por ishin këtë profesion për ta transmetuar vërtetën, dhe vërtetën atë kohë i duhej Kosovës mas shumë ti, dhe ajo që ishte ndim shumë e madhe gazetarisë aso e kohë, ishte jo dorëzimi se nuk duhet në asnjë mënyrë që të nënshtrohemi, nuk duhet në asnjë mënyrë që të dorëzohemi, por duhet të rezistojmë dhe të vazhdojmë për ta forcuar punën, për të forcuar idenë dhe për të ardhur te liria që ndodhi më vonë. Vitet 90 është mbyllja radiotelevizionit të Kosovës. Ju e dini këtë se u mbyll me polici, sepse radiotelevizioni i Kosovës në atë kohë u shëndrua në një zë të jashtëzakonshëm, shumë të fortë, zë i fuqishëm i publikut, për publikun, i publikut për publikun, sepse i duhej një zë i fuqishëm dhe publiku i Kosovës e pat atë fatë, sepse radio dhe televizioni u shëndruan në një instrument të shumë të rëndësishëm, ku transmetua, ku tha, ku fol, ku debatohej, ku flitej, hapur për domosdoshmërinë e ndryshimit të gjendjes, dhe ajo gjendje rezultoi me lirinë e Kosovës. Vitet 90-ta jam një prej, pa tham një prej, njerëzve që jemi angazhu shumë e themelimit të, ose ma mirë me thanë, jam një prej atyne njerëzve që jam i lumtur që kemi rezultu me sukses të plot në një marveshje, kemi arrit me emri, e kemi arrit një rezultat të shkelqyshëm në Radio Zagreb, dhe u themelu një emision në gjuhën Shqipën vitet 90-ta, do më thani ishte në nëndori, 28 nëndori 1990-ën, dhe u themelu një emision në gjuhën Shqipën, që transmitohej në orën 10:30, prej 10:30 deri në orën, vetëm 5 minuta në fillim ka zgjatë, pastaj ka zgjatë 10 minuta, dhe ky emision është transmetuar në gjuhën shqipe në Radio Zagreb plot një vit. Pas një viti u mbyll dhe u detyrua të kërkoj zgjidhjen në Tiranë. Do të thënë pastaj jam pjesë e redaksisë të Radio Televizionit Shqiptar me themelimin e programit satelitor, ku kësaj herë kisha me veçuar një punë të jashtëzakonshme që ka bën kryeinxhinier i atij projekti zotëri Kolumezi dhe njerëzit e tij që ka pas, dhe u themelua Radio Televizioni Satelitor, në cilin kemi punuar
mënyrë të jashtëzakonshme dhe kemi transmetuar të vërtetën për asaj kohë, të vërtetën e Kosovës. Dhe e di që shovenistët serb në atë kohë kërkonin që antenat televizive për t'ja u marrë shqiptarëve sepse janë të përcjellë programe televizive, por kur themelua radiotelevizioni satelitori asaj kohë, do të thotë ata e panë se projekti i një teknologjie të jashtëzakonshme i asaj kohë nuk mund të mposhtet, nuk mund të rënohet, prandaj ajo punë që kemi bërë si radio televizion, si redaksin në gjuhën shqipe në Prishtinë, ka qenë një punë e jashtëzakonshme sepse kemi transmetuar gjitha zhvillimet që janë zhvilluar në atë kohë, gjitha partive politike, gjitha subjekteve, gjitha institucioneve të Kosovës, dhe është afirmuar më të madhe dhe është kapur, është përçafuar ideja për lirinë e Kosovës dhe për Republikën e Kosovës. Sa ka qenë ndoshta pikërisht e vështirë, mirë po dhe rëndësishme kjo periudhë për arsye se do të thotë gazetarët vendosen jashtë, do të qiten një platformë jashtë për institucioneve të informimit mediumeve të atëhershme, edhe gjenë strehje për institucione dhe mediumet të shteteve fqinje, të cilët i kanë pranuar një orë ose dy orë program që siç e dim për me informu publikun në Kosovë. Sa është do të thotë ndoshta pak këtë situatë në atëhershme të gazetarëve, sa ka qenë rëndësishme puna e tyre, mirë po sa ka qenë njëkohësisht edhe Në rëziku nuk e kemi pas sepse nuk kemi nis asnjëherë në punën tuaj të asaj kohe nga logjika e rëzikut sepse kemi qenë të rëzikum si popull. Do të thonë gazetarët e ndajnë fatin, duhet të ndajnë fatin e popullatës, fatin e publikut dhe njëkohësisht duhet të bëjmë transmetues të gjitha ideve të cilat e ndryshojnë një gjendje dhe e ndihmojnë publikun. Gazetaria asaj kohë ka qenë gazetari e ndërtuar, e projektuar në një kohë të jashtëzakonshme, në një gjendje të jashtëzakonshme, përndaj ka qenë edhe gazetari e jashtëzakonshme në kuptimin e kohës që ka ndodhë. Sepse gazetarët ishin gazetarë, sigur e gjithë popullata, ishin njerëz shumë të përndjekur në atë kohë, sigur që ka qenë gjitha kategoritë, të cilat kanë mënduë mirë për vendin e tyre, ata ka qenë njerëz që janë ndjek shumë nga regjimi serb. Ka qenë shumë e vështirë kjo që e thatë me kërku hapsin në shtetet e huja, në shtetet e jashtë, po thëmë, në shtetet për shembull në Kroaci. Me kërku hapsin në radio Zagreb, që është dashë një minimum një 4 muaj, prej korrikut, korrik, gusht, shtator, tetor, nëndor, ma shumë se 4 muaj me kërku më kujtohen edhe njerëzit që kanë punu për t'ju dhonë shqiptarëve 5 minushi, famos, ishte si me t'ju dhonë 5 orë. Kujtohet kryeredaktori asaj kohë, do të kanë kalu vitet shumë i Radio Zagrebit, pa Jaliqi. Po më thonë ishte një mik i madh i Kosovës, i cili nuk në përgjigjen e tij, sepse është u shty kjo dhënje e lesë, kjo mundësi që e kërkonim, thoshte, unë nuk mund bëj më shumë se sa që mendojnë shefat e mi. Sepse është e lidhun sepse ishte një kërkes që ata e konsideronin edhe kërkes politike. Unë po ju thom se Stipe Mesi që e ka në librin e ti, thot mbyllja e 5-10 minutë, që se ma vonë po 10 minuta në gjuhën Shqipe program në Radio Zagreb, dhe më thonë që ishin lajmet, thot kërkesen për mu mbyll, ja ka shtru Miloševiqi, kriminelli Miloševiqi ja ka shtru e Tuđmanit. Na kërkojmë për e shtë të mbyllni. Aqë shumë ka qenë, aj emision, ka qenë i rëzikshëm, më thonë i rëzikshëm për qarëset serbe, i rëzikshëm për ta, sepse është informu publiku i Kosovës me 10 minuta. Unë nuk besoj që ka ra dikush me flejtë në atë kohë, pa e ndëgjuhë Radio Zagrebin, në gjuhën Shqipe në atë kohë në Kosovë. Ka qenë kënaqësi shumë e madhe kur kemi marrë pajtimin prej radio televizion shqiptar se mund të fillojmë punën si redaksi dhe si program. Pastaj kemi pasur edhe një gjysore program në Radio Tiranë dhe mendoj se radio televizioni shqiptare ka bënë një punë të jashtëzakonshme dhe sot pas shumë vite, gati 30 vite në mbytje,
kisha me falendëruar Radio Televizion Shqiptar dhe njerëz të asaj kohe, të cilët I kanë dhuruar Kosovës një, ja kanë hapë një dritare, pak është më thonë, por ka qenë një portë shumë e madhe, sepse përmes asaj porte na kemi informuar publikun shqiptar të asaj kohe me gjitha zhvillimet në Kosovë dhe kanë qenë zhvillime shumë të rëndësishme. Radio Televizioni, domethënë Radio Televizion Media, është mundësi që më tregu edhe në çfarë situatë jeton, edhe çka ti ke në plan me bë, çka synon. Ata që kanë media, domethënë ata që kanë mundësi, kanë aftësi, kanë mundësi dhe materiale që themelojnë mediat, ata njerëz janë njerëz transition, sepse ata janë ndryshues të kohës, ndryshues e publikut, sepse i sjellin njerëz e aftë në programe, në emisione, prandaj publiku kënaqet me mendimet e atyre të cilët kanë çfarë të ofrojnë publikut. Prandaj media në atë kohë që ishte shumë më e madhe se sa që kishte hapsin, kishte kohë, kishte, domethënë ishte shumë e rëndësishme. Media ka qenë media të asaj kohë ka qenë shumë e rëndësishme për Kosovën, sepse flitej për zhvillimet më dramatike në Kosovë. Flitet për gjendjen dhe flitej për format e rezistencës që po I bën popullata e Kosovës për t'u kundërvuar regjimit fashist të Beogradit. Këto do të thonë pikërisht format e rezistencës që kemi, do të thotë protestat që ato bën në Kosovë, protestat e studentëve, protestat e tregut, të flasim pikërisht edhe të kjo pjesë. Gjitha format që I shohun. Ka qenë një knasi të jetojsh atë kohë, sepse çdo kush nga kondi I vetë ka menduar çfarë mund të bëjë unë diçka për vendin tim. Studentët, nxënësit, profesorët, dhe më thënë është fatkesi shumë e madhe, është idiotike kjo, atë ju pranohet statusi I njerëzve që duhet ju njihet në fondin e pensionit, njerëzve që kanë kontribue mësë shumëti për mbajtjen gjallë të arsimit Shqip, sot i ke sjellë para një situatë shumë tronë, nuk ju njihet ajo kohë, sepse më falë argumenti, nuk pas kanë paguë tatim në të ardhuna, sepse është dashë mi pagu dikuj djallit malku mi pagu, dhe më thënë, dhe punëtor të arsimit kanë qenë pjesa e themelit lirisë Kosovës. Punën që kanë kryer punëtor shëndetësor në shoqatën Nona Tereze, është një punë e jashtë zakonshme asaj kohë. Partitë politike në atë kohë, ndonë se ka pas edhe vretje për punën në tyne, por nuk ka qenë letë organizimin në rëthonat okupimit. Kanë bo përpjekje me kry punën ashtu si kanë ditë, ashtu si kanë pas mundësi. Populata ka organizu ndimat jashtë zakonshme, t'i ki aksionin familja, ndimon familjen si ide e viteve 90 për t'i ndimu minator të Trepqës, për t'i ndimu familjet të cilat nuk kanë pas mundësi me jetu e si duhet, s'kanë pas mjete për egzistencë, si domës pjesa Mitrovicë, sepse kanë met pa punë ma shumë, afër 10.000 punëtor u dëbun nga puna më dhonë dhe familjet kanë met pa punë. Në të kuptim, format e organizimit asaj kohe kanë qenë format që jo në afirmu edhe përmes medjave të asaj kohe. Jo në afirmu, sepse rastet e tila është folë për ato raste, është debatu për ato raste, është diskutu në nivellet ndryshme dhe është afirmu, është mirë prit, është mirë pranu, është përkra. Forma rezistencës do të tëtë është gritë në një nivel shumë të naltë që ndresa dhe joja e shqiptarve kundër regjimit tasaj kohë, regjimit Miloševićit, regjimit sërë. Prandaj, mediat e kanë lujt një rol të jashtëzakonshëm në situata dramatike. Sepse situata ka qenë dramatike. Unë më kujtohet peja, shpeshërë kam ardhë këtu, shpeshërë jam taku me njerëz, dhe më kujtohet bisedat. Bisedat që jënë bëndë, do më thonë, kanë qenë biseda sa ma shumë organizim, sa ma shumë rezistencë. Oshë pajtimi gjaqeve që kanë dohtë, pajtimi konflikteve, sepse shqiptarët jënë pajtu, sepse kanë kuptu rëzikun, prandaj jënë ullë, kanë bisedu, jënë pajtu me njëri tjetrin, kanë falë mëkatët që kanë bo, krimet që kanë bo, vras
asit që kanë bërë ndaj njëri tjetrit, i kanë falë për hirë të lirisë, për hirë gjeneratës re, për hirë kësaj toke, për hirë të mirës, për hirë të asaj kohë, por për hirë edhe të asaj kohë që pritej me ardhë e ajo ishte koha e lirisë Kosovës. Pikërisht liria e Kosovës ka shënuar edhe një fazë tjetër të gazetarisë në Kosovë, ku hapen edhe medium e treja, edhe mundësohet dhe të të liria e shprejes në atë ko. So është të rëndësishme pikërisht ajo ko dhe ka qenë një ko tradicioni për shtetin, për një kosisht edhe për medjen edhe për mënyrën e një transmitimit. So është të rëndësishme kjo dhe ndësha si u kujton ato. Liria Kosovës ka sjellë shumë rezultate të jashtëzakonshme, të cilat nuk janë meritë qeverive ose të institucione, por janë merit e vullnetit të madh që kanë treguar, kanë dëshmuar qytetarët e Kosovës me punën që kanë bërë prej pas lufte e deri sot. Janë dëshmuar se janë ndër popujt shumë punëtor, shumë zgjatshëm, shumë dyshëm, sidomos punën që ka bërë diaspora. Diaspora e Kosovës është liria e Kosovës. Pa punën e diasporës, liria e Kosovës do të ishte më e pasigurt në atë kuptim, do të ishte më e lartë, do të ishte më shumë ëndër për qytetarët e Kosovës. Diaspora e Kosovës, sidomos diaspora në Amerikë, por diaspora edhe në Evropë ka kontribuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Unë kam pas fat me i pa, me sytë e mi, njerëzit, kur isha në Amerikë, si pjesë e grevave të gazetarëve që bashin atë kohë, me i pa shqiptarë të cilët e kishin marë, sigur e kishin marë Kosovën në shpinë, e bajshin kudo që ishte tokën e tyne, për të dëshmuar në institucionet amerikane, për shprej gjendjen në cilën ka ardhë Kosova, dhe për të kriju një lidhje, e ajo lidhje ishte se ju duhet të ndryshoni qëndrimin ndaj Kosovës, ndaj shtetit Jugoslav, sepse shteti Jugoslav është një prej shteteve ma terrorist, është një thanje e një kongresmeni që ishte mek i jashtëzakonshëm i Kosovë, William Bromfield, i cilin kongresin Amerikan deklaroj publikisht vitet 90-ta, deklaroj se shteti Jugoslav është shteti ma terrorist në botë. Dhe shteti Jugoslav është aj që po i vret qytetarët e pafajshëm shqiptarë në Kosovë. Pra ndaj o shtur për ne që të mos e mbrojmë demokracinë, sepse tu i mbrojmë shqiptarët e Kosovës, na mbrojmë demokracinë amerikanë, mbrojmë shtetin amerikanë, mbrojmë parimet e demokracisë amerikanën edhe në Kosovë. Pra ndaj mediat, në më thënë diaspora që folja, mediat me lirinë e Kosovës, erdi ajo që ishte lirie qytetarëve të Kosovës dhe mundësie qytetarëve të Kosovës për të ndërtu dhe për të projektu, për të mendu, çdo gjë që është e mirë. Fatkesisht ka ndodhë gjëra shumë të këqia, fatkesisht ka ndodhë gjëra shumë të këqia dhe prej gjitha pushtetim që i kemi pasë në Kosovë, fatkesisht ka pasë edhe dhunë të institucioneve ndaj gazetarisë, fatkesi e madhe është, nuk është mbrojt gazetaria, por shkeli gazetaria, ka qenë edhe një pjesë e fatkesi se gazetaria është vu shpesher, ka qenë shërtore pushteteve, që është fatkesi e llojit veçantë, fatkesi shumë keqe, shumë rënë, kur gazetaria bëhet pjesë e mbrojtjes së pushtetit ose bëhet shërbëtore e pushteteve të këqija. Gazetaria duhet të jetë shërbëtore publikut, shërbëtore e interesave qytetarëve, shërbëtore e mendimit lirë, jo shkelse, vetë gazetaria shkelse, me vetë faktin se i ka heshtë. Prandaj, shpesh kemi pas në ngjarje që nuk janë transmetuar në mënyrën ashtu si ka ndodhë dhe si janë zhvillu, por janë transmetuar ashtu si ka pas dëshirë pushteti. Unë jam pjesë e medjas, jam i lumtur që kam mbetë si shpirt e medial, si pjesë e mendësisë të profesionit që jam, sepse profesioni më ka bën aq shumë për veti sa unë edhe në jetën time familjare mendoj si gazetar.
jam shumë i përkushtuar, shumë i duket profesion. Nuk mundesh me pas gazetarit lirë nëse nuk ke ndërtu mrena për mrena saj, nëse nuk ka brumë që ajo me kuptue që është gazetaria lirë. Gazetaria e lirë është atëherë kur ti e paraqet ngjarjen ashtu si është, me gjitha parametrat që i kërkon profesionalizmi, me gjitha burime që i duhen një gazetarie të mirë fillt, dhe me gjitha adresat që i duhet kroniks, që i duhet intervist, që i duhet bisedës, pra për ta pas të qartë, se si ka ndodhë, kush ka qenë, si ka qenë, pse ka ndodhë, dhe qëfarë me ndonë edhe publiku për të. Dhe më thënë, gazetaria nuk është fush që duhet të kontrolohet për i pushteteve. Gazetaria është vet si fush që e ka pushtet të vetin e ka publikun. Publiku është ai që e vlerëson mas miri punën që bëjnë gazetarët, dhe duhet pa tjetër gazetarët duhet të kultivojnë edhe aftësin, edhe guximin, edhe besushmërin, por mbi gjitha profesionalizmin. Unë gazetarët e aftë përgatitur i konsideroj ata që janë profesionistë. Do thonë, për gazetarinë profesioniste nuk ka emën se duhet mbrohet, ky duhet mbrohet. Duhet të mbrohet e vërteta. E vërteta i duhet më shumëti, prandaj publikut Kosovës. Prandaj mendoj se edhe gazetaria ka ecë në për rrugë shumë të rana, situata dramatike, ka qenë shpesherë të kërcënume, gazetarët kanë qenë shumë shpesherë të kërcënume, kanë qenë të fyrë, kanë qenë madje edhe të sulmumë fizikisht, kemi pas gazetarë që kanë qenë të rahu në rrugëve, a kupton të sulmumë prej njerëzve të institucioneve fatkesisht, me qenë gazetari, me qenë i sulmumë, aty ku sulmohet gazetaria, aty sulmohet demokracia. Aty sulmohet zëri lirë, mendimi lirë, mendoj unë. Prandaj jemi në një kohë kur gazetaria duhet të bëjë edhe një hap, që është hap shumë i nevojshëm, ta përqafoj ma shumë lirin, por edhe të obligohet ma shumë se do të punoj, tu e respektu vazhdimisht profesionalizmin dhe parametrat që i nënkupton gazetaria e lirë. Gazetaria e lirë nuk është gazetari që kam të drejt me folë shka të duun, por më duhet me u kriju mundësin ju me folë, publiku me folë, aktert kryesor me folë. Dhe jam optimist se presë ndryshime në Kosovë, presë ndryshime, sepse nuk do t'isha pjesë e gazetarisë mirë, nëse nuk presë ndryshime pozitive në Kosovë, dhe ndryshimet pozitive në Kosovë, dhe ndryshimet pozitive edhe në fushën e gazetarisë, unë mendoj se jonë në ardhje e sipër. Këtër është nështë atë ndryshimet të zërin gazetaris, në shajnë jeni mundu me shpri ato dhe për mes me tjumë i tjumë, që flasin për dhe dhe për këtë ndryshimet në cilin e keni dhe për punën që kërënja? Radio Alba, me një respekt dveçant, për shprej i mendimin, për radion që është ndërtu, sepse është ndërtu në një vend të vogël. Radio Alba, Selinë kanë klinë, dhe gjithmonë e kam pasë parasysh një vend pa radio, pa televizion, a i vend është i vdekun. Sepse nuk din kërkush për atë vend, dhe nuk merët askush me atë vend. Dhe më thonë, halët tona, për halët tona duhet flasim na vetë. Përëndaj, nuk ka qenë letë bërja e një mediumi në një vend vogël. Një miki imi e pas tokën e letë, gazetar fantastik, ka qenë me Metaziri, një prej gazetarve që ka dhënë shumë fushës e mendimit, ma thoshte shpesh, ma thoshte e realizove atë që ke pasur ndër për të themeluar një radio. Thash, na e kemi kriju mundësinë teknike, por ende nuk e kemi themeluar për shkak se ende jemi në kërkim të programit.
sepse është fush shumë e veçantë. Bërja e programit për radio, për televizion, është një produkt I jashtëzakonshëm, sepse asë nuk preket me dorë, asë nuk përjetohet me gojë, por përjetohet me trunë. E përjeton mendja, ka shije në veçantë, që depërton në për trunë, dhe është pëlqyeshmëria, m'pëlqen. Pse? Sepse është I mirë, sepse është I këndshëm, sepse është edukativ, sepse është I pranueshëm, sepse është shumë I dashur, prandaj programet, nëse nuk I kanë këto parametra, atëherë na punojmë kot. Prandaj punën që është bën në Radio Alba, është bën një punë e jashtëzakonshme, ajo që na ka bërë përshtypje shumë të madhe është për krahje publikut, se nuk e kemi asnjë rast nuk e kemi që kemi transmetuar një kronik qoftë më e shkurta të porositur për keq. Ka pas tendenca që kam dëshirë ju ta të flisni keq për kamermanin. Fal. Na nuk jemi këtu për të kryer detyrat këqija. Na jemi këtu për të kryer diçka që është punë e mirë. Ju si televizion jeni hap, jeni themelu për të kontribu për të mirën dhe të mbarën e qytetarisë në përgjithësi, jo vetëm Bej, por në përgjithësi në Kosovë. Dhe ky fillim I juaj është fillim shumë I mirë dhe jeni keni filluar punën në kohën më dur, mos mendoni asnjëherë se jeni të vonuar. Sepse është vonë. Çdo herë kur njeri ju vendos me kryer një punë, është fillimi dhe ai fillim është shumë I mirë. E keni kohën shumë të mirë për të bërë diçka që të tjerë nuk ju ka radhë në mend për ta bërë, e kjo është programi. Prandaj un jam shumë I lumtur që me punën që kemi bërë si radio kemi kriju një aleancë, një lidhje të jashtëzakonshme me publikun dhe publiku ynë, qytetari ynë, dëgjuesi ynë, është ai që e vlerëson punën tonë dhe na e konsiderojmë publikun në një farë mënyrë si gjyqtar si pal, cilën e respektojmë shumë sepse ajo pal e qmon atë që kemi bërë mirë dhe e qmon atë që së kemi bërë mirë. Pra ndaj mësojmë për asaj që së kemi bërë mirë dhe mësojmë për kësaj që kemi bërë mirë me vazhduhet dhe më mirë. Kjo është, mendoj, një prej detyrave kryesore të medias, me transmetu atë që është pjesë e realitetit dhe që I pëlqen publikut më u transmetuar. Ja, publiku, pësa I ka me mbet gjyqtari ma I mirë ndoshta dhe televizionin tonë, për një për një kësisht edhe I gjitha mediumeve, sa dhe që kanë bërë përvoj në Kosovë. Qëllat është a kështë me qenë përësia I një fundit për një ose për gjitha... Respektojni publikun, ta duani shumë publikun, sepse tu e dashur publikun, atëherë keni më qenë dashur edhe prej publikut. Nëse ka anashkalimet publikut, nëse ka mendje madhësia, miku më I madh gazetarisos, mendje madhësia, me hyjme, me na hyj mendja ne, se ne jemi ata zbulus, ne jemi ata që e majmë gjallë këtë vend e tjera tjera, ne jemi ata që transmetojmë, që ofrojmë, një produkt, që është ushqimi, që është programi, që është emisioni, dhe këte I ofrojmë publikut, dhe publiku është ai I cili përmes asaj që shë, në vlerëson ne, prandaj jemi detyruar që në punën tonë të ketë sa më shumë besueshmëri, të ketë sa më shumë kualitet, cilësi, të ketë sa më shumë burime, të ketë sa më shumë zëra, sepse ne e vërtet nuk shihet njëjtë, ose një çështje për cilën na mendojmë se është e vërtet, nuk e shohin njëjtë dy vetë, shumë më mirë e shohin 4-5 vetë, sepse gazetaria është përballje. Është përballje e një teme me publikun dhe sa më shumë që të ketë partner pal ajo temë cilës ne I qasemi, aq më shumë, dhe më thanë, publiku ka mundësi me mësu më shumë, edhe me qenë e bindshme ajo temë, ajo qasje, dhe me fitu shumë kanali televiziv, televizioni, mediumi. Mediumi nuk është I hyni, nuk është I juaj, mediumi është I publikut.
Na kemi kriju një mundësi, se kemi bën një hapje të mediumit, prandaj publiku ka me përfitu shumë dhe televizioni është i publikut, nuk është i ynjë. Na jemi ata që punojnë për publikun dhe publiku është i lumtur nëse na kryjmë punën ashtu si është mas miri dhe si do të jetë i kënaqur publiku. Kështu mendoj unë. Në fond, ju falenderoj edhe ju dhe ju dëshiroj gjithë të mirat suksese në punën tuaj. Mos lodhi asnjëherë, edhe kënaqi tu e punue, edhe kënaqi, edhe t'jeni të kënaqur nëse e keni transmetuar, keni realizuar një program të mirë sot, dhe ai program është transmetuar dhe e keni pasi, i ka pëlqy publikut, i ka pëlqy shikusit, atër ju edhe nëse në planit të natën, sëpse ndodhë gazetari e ka ketë fatbarësi ose ketë fatkesi, shpesher kur transmitohen emisionet që i ka realizu vetë gazetari, ai nuk besoj që mundet me flejtë të natën, por të nesërmen nuk është pse e zëgjumi, por është i lumtur me punën që ka bërë, sepse i takoni njerëzit që ju thotë, bravo ju qoftë për punën që keni bërë, bravo sepse na ka pëlqyer, sepse kjo është e vërtetë. Ju uroj gjithë të mirat dhe suksese. Faleminderit, faleminderit shumë.